Gjykata e Tiranës caktoi këtë të premte masën e sigurisë detyrim paraqitje për Rushdi Dacin, një nga banorët e Unazës së Re që prej një muaji ishte shpallur në kërkim nga policia e që dy ditë më parë është vetë dorëzuar. Ai ishte shpallur në kërkim në lidhje me protestat e zhvilluara nga këta banorë në Unazën e Re kundër shembjes së shtëpive të tyre. Ish deputeti demokrat Klevis Balliu tha se drejtësia shqiptare vepron me dy standarde, ndryshe sillet me bashkëpunëtorët e Ramës dhe ndryshe me qytetarët e thjeshtë. Me një urdhër të palishëm kërkuan arrestimin e Rushdi Dacit, një banor të Unazës, thjesht dhe vetëm për arsyen sepse ai proteston për të mbrojtur shtëpinë e tij. Rushdi Daci, mjetë në ti, as ka vrar njeri, as ka vjedhur njeri, përveç se është një baba i cili kujdeset për fëmijën e ti, që fatkesisht e ka edhe invalid, kërkonin të mbanin arrest me burg. Rushdi Daci doli me detyrim paraqitje, nuk e shoh si një vendim të drejtë, se s'ka pse të paraqitet as gjëkundi, se s'ka bërë as një krim dhe as një, s'ka thyer as një ligj, as kushtetutën dhe as gjithë, thjesht dhe vetëm, po del po proteston siç ndodh në vende demokratike si një qytetar i lirë. Ndërkohë që Sajmir Tahiri, loja e Edi Ramës me Sajmir Tahirin për ta zgjatur gjyqin, për të dhënë idenë se këtu ka shtet, se këtu po arrestohen apo po bën, Sajmir Tahiri hetohet në gjendje të lirë. Dhe ai akuzohet për kanabizimin e një shteti të tërë. Dhe këta kërkojnë në fakt 12 vjet burg, por unë mund të shtoj edhe këtë, nëse Sajmir Tahiri është për 12 vjet burg, Edi Rama është për 120 vjet burg, sepse Sajmir Tahiri nuk bënte dot asnjë lëvizje pa Edi Rama. Banorët e Unazës së Re prej 11 muajsh tashmë vazhdojnë qëndresën kundër prishjes së shtëpive të tyre.